Është ky program i mëngjesit ku ne do të vazhdojmë shoqërimin tonë edhe sot deri në orën 9. Ju kemi informuar edhe në fillim të emisionit se sot do të flasim për një temë e cila është sa më e ndjeshme, megjithatë besoj se shumë e nevojshme të flasim për depresionin. Me në studio është doktor Samir Xhepi, neuropsikiatër. Para se të fillojmë bisedën, desha edhe njëherë që t'ju informoj se edhe sot emisioni është i drejtë për drejtë dhe gjithë ju të cilët keni për të bërë pyetje për mjekun, numra do t'i keni në ekran gjatë tërë kohës dhe mund të realizojmë edhe bisedat me ju. 0-3-8-2-4-4-4-0-8 dhe 2-4-4-4-0-9. Natyrisht 0-3-8 është prefiksi për Prishtinën. Doktor, mirë mëngjesi dhe mirë se vjen e emisionin tonë. Mirë mëngjesi, mirë se ju gjej dhe faleminderit për hapsiren mediale, për shëndetin mendor, që është mendoj shumë e nevojshme dhe shumë e qëllume. Faleminderit edhe nga ana ju edhe njëherë që jeni pjesë e emisionit tonë dhe do t'jepni këshilla besoj më së të nevojshme për shikuesit tanë në përgjithësi. Për depresionin flitet bukur shumë, ka raste kur dëgjojmë se persona të ndryshëm kanë rënë depresion. Nuk e di nëse ja qëllojmë çdo herë kur një rast është më i rëndë, kur janë shenjat e para të një depresioni të lehtë, apo më mirë ndoshta të na shpjegoni se çfarë është depresioni. Depresioni në fakt është një sindrom apo një grumbull simptomesh të ndryshme që e përcaktojnë një etnitet të caktuar. Ashtu që nuk mund të them se është vetëm një sëmundje, po është një sindrom që do të thotë një grumbull simptomesh që manifestohen gjatë një çrregullimi. Jo për herë me të drejtë e përdorim termin depresion, nga se shpesherë kemë çrregullime të ankthit, çrregullime apo kriza emocionale, cëllat unë shpesh i quaj edhe si kriza zhvillimore, cëllat ndryshimet emocionale gjatë zhvillimit tonë, gjatë rritjes, pjekuris, mësane i plakjes, jënë plotësisht normale. Edhe vetë fakti se është një krizë emocionale, edhe kur ne nuk di me i dhonë një kuptim aty në emocioneve cëllat për neve janë të çrregulluara, atëherë na filloj me u frigu se jemë cmutë dhe diçka nuk është në regull me neve. Në fakt, tu edhe fillon problemi se friga vjen tu u çrregullu, emocione teksone dhe ma tepër, atëherë veç filloj me qenë disfunkcional. Gjatë jetës është plotësisht normal me qenë nangth, me qenë pak depresiv, por kjo nuk është diçka që duhet tjetë alarmante. Përshkak se për një çrregullim të shëndetit mendor flasim në momentin kur personi fillon të jetë disfunksional. Kur nuk mundet me funksionu në mjedisin familjar, në mjedisin shoqëror, në vendin e punës, e atëherë është diçka që duhet pa tjetër me u trajtu. Mirë, si mund të përshkruhet do të thotë kjo faza para depresionit, nëse mund të themi kur kemi një çrregullim emocional, një gjendje që i paraprin dhe çfarë duhet të bëjmë që gjendja të sanohet aty, të mos vijë deri te çrregullimet apo problemet më të mëdha? Shikoni, shpeshherë është një ndjenjë që ne e ndim, por nuk dim ta përshkrujmë. Për shembull, nëse në studio na futet një ari, ne do të friksohemi. Po frika jone ka emrin ariu. Ose vjen një gjarpën, dhe frika jonë do tjetë prej gjarprit. Po e njëta frikë, por cëllës nuk muj me i ngjitë emnin, ndërsa ne e ndim, është një gjendje e ankthit. Edhe këtë e hasim shumë shpesh, po sa qërish në një dinamik tjetës në cëllën jem tu balafaqu për momentin, ndërsa në fakt realisht na nuk kem qenë pregaditur për një dinamik kashtë madhe. Edhe aty është ajo ku s'ke mujt me e marë hapin edhe është pak ma vështirë me u balafaqu me streset e përdiqme që po i takojmë. Është mëse e vërtet që e kemi një jetë më dinamike, ndoshta dhe probleme më të mëdhat natyrave të ndryshme, qoftë sociale, ekonomike, e ku ta ditë problemet të shumë ta. Mirë po në vendin tonë, në përgjithësi, me qenë se keni kontaktet shumë ta me personat të grupë moshave të ndryshme, si mund përshkruhet gjendja në përgjithësi? Sa jemi një popull depresiv nëse mund të themi, dhe në qoftë se mund të bëjmë një krasim do shta dhe me vendet e rajonet? Nuk mëj me e qujtë popullin shqiptar si një popull
depresiv, nuk është depresioni në shkallë më të lartë se në vendet tjera. Shpeshherë jem të prirë që depresionin t'ja përshkrujmë kushteve të vështira socioekonomike, vështërsive politike, cëllat njësoj po e shkaktoj një stres, po e shkaktoj një shkallë të lartë të pasigurisë, një numër shumë i lartë i papunësisë, po saqërisht trive gjitha këto ndikojnë edhe balafaqohen me to gjatë ditës. Por gjatë jetës në atër kohën dëshirojmë që të mbajmë një baras pesh me vetë vetë. Edhe në momentin kur ne humbim baras peshën me vetë vetën, atëherë fillojmë t'i fajsojmë tjerë, se nuk jemë gatshëm me marat gabim se nas jemi mirë me vetë vetë. Edhe atëherë ka faj edhe ISIS-i, edhe kriza ekonomike, edhe refugjat, edhe gjithçka tjetër përveç neve. Ndërsa, kur ne jemë një baras peshë me vetë vetën, atëherë është shumë letë edhe jemë shumë më racionale dhe provojmë i dhonë kuptim çdo gjaje që është rreth neve. Kjo është ajo që ne mundohemi, por shpesh personat cëllët janë ma depresiv, shumë vështirë kuptohen prej mjedisit vetë. Nuk është zgjedhje e individit me qenë depresiv. Nuk është inati me qenë depresiv. Po thjesht është një çrregullim i cili ka nevojë për një përkrahje edhe për një mbështetje. Kjo do të thotë, më falë që ju ndërhyj, që të individet caktuar është shumë leqë që të bie në një gjendje depresioni, ndërsa një problem mund të jeti njëtë ndoshta të dy individ të tjerë. Sa ka rol këtu familja në krijimin e një personaliteti më të fort ndoshta, një përgaditje për rrethana të ndryshme jetësore në për të cilat mund të kalojmë? Në fakt, familja dhe funksionimi i familjes është pika kyçe e formimit të personalitetit. Një ngjarje e njëjtë për dy persona të ndryshëm nuk mundet me pas simbolikën e njëjtë. Varësisht prej përjetimeve gjatë jetës, një ngjarje për diken mund të jetë më stresuese, mund të jetë diçka që provokon një ankth, më son me shku deri në depresion, ndërsa për personin tjetër të jetë plotësisht normale dhe e racionalizon. Po, për mua shumë e rëndësi në radhë të parë familja, masandej edhe mjedisi social të personave, po saqërisht të tretë, me kuptu mekanizmin se si fillon. Është një situatë stresuese, cëla ka provoku një ankth të një individ. Edhe në momentin kur personi nuk mundet me u balafaqu me atë stres, fillon në të rritet shkala e ankthit. E para që ka ndodhë është humbje e vetë besimit. Edhe sa ma shumë e humbjen vetë besimin, përpasoj ka humbjen e vetë vlerësimit. Edhe ata persona ndihën ma pak të vlefshëm, ata nuk e vlerësojnë vetë vetën as pak, nuk kanë vetë besim për me e kry as një punë, edhe ma të voglën, edhe fillojnë të rjekje në vetë vete, duke e zhvlerësu vetë vetën ma tepër e ma tepër. Ku është roli i familjes edhe mjedisit social? Është që të rikthehet vetë besimit të individit, duke e ngarku, po jo duke e shtyrë, me përgjithësi, jo veç punë tima teknike cëllat kryhën, por momentin kur është përgjegjës me ble bukën, se nëse nuk e ble bukën nuk ka mëngjes dhe nuk ka drekë. Do me thone ka marrë një përgjegjësi caktume. Edhe është shumë e rëndësishme, çdo pune që e kryen, që të lavdrohen, që të mbështeten, ose mirë, sa shumë ke ndihmu, faleminderit çka kisha bo, mos kishe qenë ti, isha vonu. Atëherë thotë jo, muj edhe më tepër me ble. Unë shkoj edhe deri, e bëj pazarin e shtëpisë. Unë më i me bo edhe këtë. Ata fillojnë gradualisht me e rikthy vetëbesimin. Dhe me rikthimin e vetëbesimit, ata fillojnë me e vlerësu vetën edhe më tepër. Por duhet me pas kjartë një sen. Nuk është akt, por është proces. Kur kem të bëjmë me ndjenja, me emocione, është një proces i cili zhvillohet, i cili kërkon kohë. Nuk është një kogdhimbje mbas një paracetamol i pushon mbas 20 minuta. Por është një proces i cili duhet të zhvillohet. Shpesh në këtë proces
kem rikthime të disponimit të vëgjendjes tonë. Këto rikthime, mund pëlqejnë. Edhe pse klienti kishë me thonë, i që farë doktor, unë e po thonë, keq kjo po thotë shumë mirë. Për shkak se këto rikthime, po mbojnë me dje se procesi është duke u zhvilluar, nuk është të ndalë. Ashtu që... Po lëviz di shka, po. Po lëviz. Ashtu që edhe familjarët, edhe mjedisi social, edhe kolekte e punës, e prorët e punës, duhet me pas pak durim edhe me idhon kohën e nevojshme individit që ta rimarë vetën, se nuk është diçka që është zgjidhje e tyre. Po, cilët janë shkaktarët kryesorë nëse mund të themi të një depresioni, të thotë, duke filluar nga një ankth, një gjendje më e lehtë që përshkruat ju, e deri te një depresion më i thellë, në bazë të rasteve, trajtimeve të cilat ju i bëni? Unë po flas për format e lehta të depresionit apo për fillimin e vetë depresionit. Se kemi edhe depresionin madhor, ku edhe faktorët tjerë organik ndikojnë me u zhvillu një depresion i thellë, i cili kërkon shumë më tepër ku, shumë më tepër për kushtim. Por është një karakteristikë të depresionit, nëse e marrim e krahasojmë se na jemi në njënën në njërin brek të lumit, ku nuk ndihemi mirë, ku ndihemi të vetmuar, ku ndihemi të pavlefshëm, dhe duhet të kalojmë atë lum në bregun tjetër ku ne do të jemi atë lumtur, ku vetën do të vlerësojmë shumë më tepër dhe do të kemi shumë më tepër vetbesim. Shpeshherë, klientët, pa fajin e tyre, e kuptojnë se barnët janë një bark e cila do të kalonë në për atë lum. Ajo është e gabushme. Barnat janë diçka që do t'ju ndihmojnë, që do t'a lehtësojnë atë rrugë tim, por atë rrugë duhet t'a bëjmë vetë. Ndërsa, qoftë psikiatri, qoftë psikologu, do t'jenë mbështetës dhe do t'jenë një fanyre angel mbrojtës, derisa kalohet ai lumë për me dalë mbregun tjetër, t'a qujtë si bregu i lumëturisë. Ashtu që është një proces i cili e kërkon një kohë caktuar. Cëllë t'jenë shkaktarë ma shpesht, unë e po thom, ne pjesa jonë emocionale dhe pjesa jonë e trupit organike, pra dëshirojnë të kenë një baraspesh. Nëse kemë bëjmë një smundje kronike, është normal se na nuk mund të jemë plotësisht të lumtur, të marim diabetin. Fillon friga se si do të shkon me kohën, a do të zhvillohet ma tepër, efektet anësore, diabetit. Ajo dashte pa dashte shkakton një frikë të na. Ashtu që shkakton një çrregullim emocional. Mirë po shumë shpesh edhe çrregullimet emocionale që i kemë. Qoftë ta marim si formë të frigës, ta marim një dashuri, ta marim një dështim në dashuri. Ka rastet të shpesht atë gjendjeve depresive pikrisht për shkak të dashurive, sidomos tek moshat më të reja adoleshent dhe... Po, për shkak se këtyre ndryshimeve emocionale nuk mund mi u gjetë kuptimin. Dhe për një moment e shini njësa ata funksionojnë me një parësyza shumë të mbyllta edhe për atë vetës shohin gjithdo gja shumë ertë. Unë shpesh ju rekomandoj me indru syzët, në të kuptimi se nuk është bota aqë ertë si e shohin. Ndodhe dhe këto, po këto jënë ato kur kemë problemet emocionale, ta marim një dashuri, fillon zemra me rej pak ma shpejt, do me thonë edhe kur kemë problemin emocional, është e përcjellën me simptomat, si qik. Edhe këtu është ajo baraspeshën cëllë na tentojmë të vendosim edhe të mbajmë të tjetër. Sa është këtu i rëndësishme roli individit do të që të mbaj këtë baraspeshë, sepse thamë se një ngjarje njëjtë ndikon në dy mënyra tek dy personat ndryshëm. Këtu është ndoshta me rëndësi çështja e karakterit dhe çështja që të di personi ta drejtoj në rrugën e mirë vetë vetën. Personi nuk i drejton vetë vetën me qëllim në rrugën e gabushme. Është pjesë e personalitetit se qysh do të reagojmë në ngjarje të ndryshme, se ajo varet prej personalitetit që thashun e formohet, për atë është shumë e rëndësishme i familjes së ndryshme. Se aty fillon formimi i personalitetit.
Nuk mundet me pas personalitetin e njëjtë dhe zhvillimin e njëjtë një fëmijë cili rritet në një familje ku prindi abuzon me alkohol, ku ka dhunë familjare, ku nuk ka një komunikim të mirëfillt mes çiftit, çifti mes veti, por edhe mënyra e komunikimit tyre me fëmijë. Edhe normalisht se do të krijohet një personalitet i cili do të ketë pritje për sjellje të ngjashme. Se fëmijët nuk i mësojmë duke u thënë për duke bërë. Po. Edhe thjesht e kopjojnë edhe e introjektojnë një pjesë tonën brenda vetes. Ato çka shohin. Mirë, ne thamë se emisioni është i drejtë për drejtë, natyrisht që do të kemi edhe telefonues të cilët kanë mundësi për të bërë pyetje, po flasim për depresionin, për gjendjen jo të mirë emocionale në për të cilën mund të kalojmë në për faza të ndryshme të jetës. Prej tani telefonat veç po i hapim, besoj që më njëherë do ta kemi telefonuesin e parë, nëse po e inkuadrojmë. Mirë mëngjesi. Alo. Alo. Ju përshëndesim. Mirë mëngjes. Keni pyetje për mjekun, zonjë? Po, e pa tani pyetje për doktorin, ndeshta me vetë, nëse një pacient shën anër shumë të keqe, edhe një kohë gjatë i rrin me mora e anër, zgjohet ashtu, a mundet me pas farë lloj depresioni? Ëndrat e këqija për një kohë të gjatë. Po, i rrin me mora që ashtu zgjohet edhe thotë që po do mu qmend edhe ka shtrëngim në gjyks, 5 minuta dhe në 10 mundet mi me pas që atë andër në kry, kështu që do shta me dit, a mundet me kontaktu me mjek, a ka ndëj loj depresioni kë? Mirë, faleminderit për pyetjen. Andrat e këqija janë zakonisht paraqitje e asaj që ka përjetojmë gjatë ditës. Edhe është normalisht nëse gjatë ditës kem pas një përjetje matë fështira, apo diçka që na ka bezis, shumë është shumë normal gjatë natës. Mirë po, njërën si e përshkrujt i zonja, trahurat e gjamës, friga, mbetet në memorie, po të regon se është, ka zhvillohet një atak i panikut. Atak i panikut? Po, kur fillon trahurat e zemrës, ato rritën shumë, sa ma tepër, sa ma shpejt rrejt zemra, ma pak ka kohë gjaku që të merë sasi të mjaftushme të oksigenit, truni është ma indishmi me munges të oksigenit, a i fillon me marë frym, edhe ma shpesh është frymarje. Si përfaqësore, fillon një ndjersitje dhe një ndjenjë se nuk ka mjaft ajrë, se po ngul fatet. Edhe që ka imbetet personit, ose të ikë prej ati vendi, se është friga gjithmonë se do të kolaboj, ka mirat fikt, atëherë gjithë tjerët e shohin që është i smut, edhe ik prej vendit apo situatave cëllat e provokojnë këtë gjendje. Një sen duhet me e kuptu, jeni shoqëri në zhvillje, por duhet të kuptohet si një konsult me një psikiatër, një konsult me psikolog, është njësoj. Sikur se një konsult me stomatologun, apo një kontrol e dhëmve, para se me uprish, për me i rujt, se më sëndrej intervenimet e ndryshme që duhet një stomatolog dheri të hjekje e dhëmë. Shumë mirë thatë, por në vendin tonë do tëtë, ndonë se ka ndruar gjendja, fatë mirësesht, por t'i thuash dikujt se po shkon në një vizite një neuropsikiatër, nuk do të shikohesh me sy të mirë nga të tjerët. Ndonë se, shumë mirë e thatë se ka të bëj me shëndetin mendor, ashtu si kur që edhe me shëndetin e organeve tjera në organizëm. Cëllë është dalimi im në pami apo në duke prej një gjenekologu, prej një stomatologu, prej një kardiologu. Vetëm kemë bëj me emocionet e jo me trupin. Se misioni joni duhet të jetë, përsa që është psikiatrave dhe tashve që kemë fillu me e pasa dhe gjeneratën e partë të psikologve klinik në Kosovë, do tjetë që të promovojmë shëndetin mendor, edhe që populatat të kuptoj se shëndetin mendor nuk është diçka e veçantë, diçka që duhet... Turpë që...
ose diçka prej familjes. Së janë ato bot kuptime cëllat na duhet me i te i kalu. Por mu më vjen shumë mirë kur shoh një numër të madh trish që e mbledhin guximin edhe me ardhmë. Një numër të madh çifte që dojnë me u konsultu për mënyrën e komunikimit. Edhe kjo është diçka që është e mirë. Për zonjën mos bezisë shumë, por është mirë që të konsultohet me një psikiatër ose me një psikolog për me i pa arsyet. Shikoni, shpeshherë kur ne ndihemi plot. Në radhë të parë na dëshirojmë me i mbrojt njerëzit që i dojmë. Nëse është fjala te prind, ne dojmë i mbrojt edhe i kanë ata problemet e veta, galet e veta, nëse tash unë i tregoj edhe si po ndihem me krejt, do të jetë një breng shtes, një bar shtes për ta dhe ne dëshirojmë ti mbrojmë. Është njëjtë me motrat, me vlezrit, nonën tjetër, sa do që kem një shok, një shoqet mirë. Gjithmonë e kem një rezervë, se ndoshta do t'a qetë kur neve më spakim. Në momentit caktuar. Ashtu që shpesh herë, këto gjëra që kam betë popull thojnë, për e përbi. Edhe e përbi një herë, dy herë, tri herë, edhe më së ndaj fillon me dhimë të lukti. Edhe askush zonë me e pranu, se lukti është mbush me dishka tjetër, edhe fillojnë kontrollat e internistit, e kirurgut, e në fund vinë të psikiatri. Do të flasim për shenjat natyrisht, kur vesh një gjendje është më i keqe, por kemi prap telefonues tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Apo në dëgjon? Alo. Alo, mirë mëngjesi. Ju përshëndesim, zotri. Deshta të pysë doktorit. Në mas pari përshëndes. Në emision. Edhe moshën e shtyr pak e ka harrum duke të kejt depresionet e moshën shtyr. Ka e në të ko, moshën e shtyr pak më vonë. Keni ndo një pytje konkrete? Për moshën e shtyr, depresionet e moshën... Depresionit e moshën e shtyr. Mirë, na dëgjodherë në fund të emisioni do të flasim edhe për moshën e shtyr. Apo ndoshta mundet tani doktori me njerë tja përgjigje, që të mos ju lë të presësh. E kom... Falemdirit. E kom shumë letë se do të shikoj vetëm pasyre dhe do të flasë për moshën e shtjetë. Unë e thash se shpesher qegullimet apo ndryshimet emocionalet të cilat ne i kalojmë gjatë jetës, tjesh mu i me i përshkrua dhe si zhvillimore. Gjdo mosh e ka të vetën. Mosha e shtjetë është depresioni i moshës së tretë, i cëllë thjesht nuk duhet të mirët si diçka shumë patologjike, si diçka shumë e rëndë. Përkrahja mbështetja e personave në moshën e tretë është shumë e rëndësishme, është krucial. Është diçka që do t'ju ndihmoj shumë që ta të i kalojnë. Po mos ta marrin si diçka tragjike, si fundi i botës edhe nuk munden me u kthy. Është plotësisht normale që nuk mundemi me u pajtu me vetën, se nuk mundemi me u ndisi në moshën 35 vjeçare. Mos andej, plot gjëra i dim edhe nuk e kem forcën edhe energjin që ti kry. Edhe këtu është ai kombinimi i përvojës me tri, mbështjetjes trive, këshillimi tyne, përshka këse moshe e tret e ka përvojën, por nuk e ka energjin. Edhe në anën tjetër, trit me e mbështetë dhe me e përkra një person i cili ka fillu me undi se vlen ma pak në mjedisin social, apo ka fillu me u bo barë e familjes ose shoqërisë. Aty është moshe e tret, është plotësisht normale, nuk është dishka që duhet me u brengos, gjithë kena me kalu. Proces natyror. Thashtë, tjesht këshyre, shumë pas këshyre dhe i shekë. Do të duhet të qenë korrekt me vetë vetën për të mos pas probleme. Mirë, një pushim të shkurtër pak marketing, do të këthemi për të vazhdu bisedën. U rikthyem sërish për të vazhduar bisedën, pra po flasim për gjendjet jo të mira emotive dhe për shkallën më të rëndështa edhe për depresionin më të thellë. Edhe disa minuta du t'jemi së bashku, natyrisht që presim edhe telefonatat e juaja që mjeku të përgjigjet këtu me qenë së është vetëm për ju. Po e përmendim një çështje të edukimit, me qenë se kjo është më e rëndësishmja. Kur prindi ndoshta dikon negativisht në qasjen e edukimit të fëmijës së ti, duke e shtyrë në një garë ndoshta me të tjerët, se ai po mundet më shumë, po bën më shumë, ka gjetë punë, ka gjetë shkollë më të mirë, ti s'po bën asgjë,
është kjo ndjenja më e keqe që mund t'i ndodh një personi? Shikoni, shpeshherë ne prindërit kemi një qasje të gabushme për shkak se dëshirojmë që përmes fëmijëve t'i përmbushim ose t'i realizojmë disa gjëra të cilat na nuk e marrit gjatë jetës me i realizu. Dhe fillon një presion, nuk më me e quajt dasha keq. Për shkak se nuk ka prindi cili e dëshiron të keqen fëmijë, se qëllimi është me shtyjë më tepër, me nxitë më tepër, me motivu më tepër, por është shumë një qasje e gabushme nëse shkohet në mënyrën krahasuese. Për shkak se qëre djali i filanit që shoboj ka kry këto, ndërsa interesi i fëmiu ti është diçka tjetër ose një fush krejt tjetër. Edhe ky presion i vazhdushëm, të tritë, fillon me i thy vetbesimin e tyre. Edhe me ramjen e vetbesimit tyre. Ata fillojnë me vlerësu vetën shumë a pak, e nënvlerësojnë vetën, dhe duhet me e pas kjartë një sen, se nuk kanë ndjenjë ma të rëndë se ndjenja e dështakut. Edhe po apeloj të prindërit, e di se nuk bëhet me qëllim, bëhet me qëllimin më të mirë. Por qasje e gabume? Por një qasje mund të jetë për momentin e gabume, edhe mund të jetë diçka që ma tepër i lëndon të rritë, se që i përkrah apo që ju ndihmon. Por sa qërisht, jo krahasimi, edhe jo mbjellja apo zhvillimi i ndjenjes së dështimit, se atëherë vërtet, formimi i personalitetit do të jetë një personalitet shumë i rëndë në kuptimin e funksionimit në shoqëri edhe nuk ka ndjenjë më të rëndë se ndjenja e dështakut. Mirë, kemi prapë telefonuesin tjetër, e marrim, alo? Alo, nëse dëgjojemi? Mirë, po presim pak çaste derisa na mundsohet ky komunikim. Nëse po na dëgjon tani? Po, po, po. Kush lajmërohet apo cila është pyetja që e keni për mjekun? Unë e kam një pyetje se kam motrën depresion. E deshta me pyetën ajo ka pas depresioni pak para lindjes, po tash ka marrë më shumë pas lindjes. E tash është në rehabilitim. Po ajo po thotë se unë po thot vet, po thot nuk po kam thot vullnet. Një po thot vet vetës, nuk po mund të thot vullnetin me marrën. Mirë, faleminderit. Ndonëse është i njohur depresioni pas lindjes, por e përshkruajti që kjo gjendje ka qenë edhe më hershme. Depresioni postpartal zakonisht e që. Shikoni, gjatë jetës njerëzit mujnë me pas epizoda që kurta, që shpesh i quajnë depresion pa të drejt me pas qërgullime të ndryshme emocionale. Por shka këtë gjendjeve ndoshta ndodhive të ndryshme. Por depresioni postpartal njihet si një gjendje pas lindjes, kur nëna e humë shumë vetë besimin. E humë vetë besimin deri në atë masë sa nuk mundet me u përkujdes as për fëmijën e vetë. Është kjo ndoshta frika se a do të mund t'ja dalë që të përkujdeset për foshnjën, të kryj obligimet e tjera të hysërish në jetë nëse mund të themi? Thjesht nuk e ka besimin në vetë vetën se mundet t'ja dalë, t'i përballoj gjitha këto. Edhe shpesher jem gjykus dhe i personave të tilë. Për atë po thome edhe është nevojshme për kraja. është nevojshme durimi shumë i madhë. Se na mendojmë se na kemë durime dhe që në regullë që një javë, po duroj që një muj, po duroj që dy muj. Këtu nuk ka afate kohore. O shumë individuale. Më varët shumë prej shkallës më bështetje cëllën a i person e merë prej mjedisit familjarë. Te depresionet postpartale, luajnë shumë role dhe ndryshimi i nivelit hormonal, para dhe pas lindjes, që janë faktor organik. Mirë po, thjesht këtu është masa e nevojshme. Mjerisht në në klinika tona ende nuk i kem zhvillu deri në atë shkallë se një klinike ginekologike duhet të ketë spaku 2 ose 3 psikolog klinikë se do të miren me ato nëna. Në kuptimin e fuqizimit tyre edhe para lindjes. Një përgatitje e tyre për amësit mirë. Edhe kur flasim për instiktin e nënës është diçka më vështorë, është diçka që na babat se kemë. Edhe kër një nënë me një instikt të tilë për fëmijën e vetë, nuk e ka atë fuqime u përkujdes
për fëmijën e vet. Atëherë mundi me kuptu se sa është e rënd ajo ndjenjë e pafuqisë saj, nuk ka motivim për me lëviz fare, nuk ka forcë për me bë asgjë, se thjesht nuk ka as pak vetë besim se ja del. Edhe atëherë fillon me e vlerësu vetën edhe ma pak, edhe këtu është ajo e keqja kur fillon me shku mbrapsht. Nëse ka telefonat, përgjigjemi, nëse jo kishim e folë për shenjat e depresionit. Mund flasim për shenjat e depresion, me qenë se kemi një numër të atyre të cilet kanë dëshirë të dëgjojnë do shta bisedën, kështu që kemi edhe në funksion të tyre. Shenjat e depresionit gjithsesi? Shenjat e depresionit fillojnë prej një padisponimi thjesht, nuk ndihemi mirë, në mjedise sociale ku kam atë për njerës, fillojnë me ndi vetën se nuk jem barabart me ta, fillojnë me u tërjek. Qëka ndodhë? I kem për shembull sa i përket ushqimit, i kem dy ekstreme. Ose lihet ushqimi, edhe shkon në anoreksi, ose në anën tjetër mirët ushqimi në mënyrë pa kontrollume edhe kem shtim të peshës. Sa i përket gjumit. Ose çrregullohet plotësisht gjumi, e ajo më e rënda që mund me ndodhë me gjumin është zhvendosje e gjumit të natës me ditën. Se gjumi i ditës nuk e pushon trunin edhe mendjen në masën që e bën natës. Gjumi i natës. Gjumi i ditës e pushon trupin edhe kur kem këtë çrregullim, atëherë thjesht edhe vetë funksionimi jonë është shumë ma i vështirë dhe nuk është komplet. Të gjumi. Masa ndej është jemi të tendishëm, se po du me ikë terminologjisë profesionale. Shumë regull, pa. Kur për çdo fjalë që dikush me thotë, na e marim për të keqë. Se thjesht në gjatë ditës mbushemi me plot, takojmë njerës që na dojnë, njerës që janë indiferent, njerës që na kanë inatin, njerës që s'na dojnë. Edhe në fund ditës kur mbushët kupa, thjesht një dikush, o, si e, a i e mirë, e që është bëdok në une, a i smota. Thjesht e kem një përgjegje jo konform pytjes apo qasjes që dikush e ka ndaj neve. Pse e jem shumë matë ndishëm. Edhe atëherë, krejt bota ka faj. Pëlqej gjithë shka. Po, personat depresiv po ashtu janë më të heshtur në disa rastit të depresionit, nuk duan do shta shumë që të kenë edhe bashkëbisedime, janë më të mbyllur, në disa rastit paraqitet një shumë gjumësi nëse mund të themi, që duan vetëm të jenë vetë, të flajnë më tepër, të ikin nga gjendja reale. A është ky depresion i thellë apo çfarë? Me matë me metër. Nëse mundet, për s'mundet. Shikoni, këto janë shenjat e depresionit. Zakonisht në një situatë tillë, kur dikush e humbet besimin plotësisht, atëherë thjesht ai person fillon me u tërjek prej mjedisit social. Se e ndin vetën që nuk është funksional. Edhe ne i thojmë, ikja prej vetvetes. Deri në mbyllje të plotë dhe izolimit të plotë. Por atë edhe ikja në gjumë, spjegohet si fjetje e të izgjatur. Mbyllje në vetvetje, munges prej ngjarjeve sociale, mbledhive si ditëlindje, dasma e këto, thjesht jenë të rrjekun se nuk e ndin vetën si të barabart me tjerë. Edhe kjo është një shkallë relativisht e rëndë depresioni. Por nuk ka depresioni cëli, nuk shërohet. Këtë deshta të them, kur duhet një person të, në qofë se më herët veç nuk ka krijuar, nuk ka kërkuar në fakt ndim nga personi më i besueshëm profesionist natyresht, a mundet një person që me forcat e veta ta rikthej sërish vetën në gjendjen e më parshme? O shumë shtirë për shkak se, edhe unë kur kom nevojën e kërkoj një kolektem, pa marë parasysh përvojën e punës, pa marë parasysh... Bese duhet se neuropsikiatrit, apo psikiatrit që i shpiquajnë tani, e kanë mësë vështiri. Ata trajtojnë të tjerët, për kushti trajtojnë ata vetë? Kanë nevoj.
ka nevoj se... Me qenë se dhe marrë ngarkesat e gjithë të tjerve. Vendet e zhvilluara po, është një ngarkese madhe një psikiatrit, edhe është obligative që gjatë javës e premtja si ditë pune të jetë, një ditë reflektimi ku ata do të zbrazen gjithat që kanë akumulu gjatë javës. Edhe thjesht edhe na psikiatrat kem nevoj. A i bëni një gjithë tilë, Danjer? Me koleg po, sigurisht. Por kjo duhet t'jetë dishka një qasje obligative, apo thjesht institucionale për përkujdesin e personave, për personat që mirën me problemet e shëndetit mendor. Kjo duhet të institucionalizohet për shkak se ne nuk lodhemi, unë rri ulëm, ka rri këdhe ndëgjoj. Fizikisht jam tankon, nuk jam aktiv. Mirë po në një farë mënyre ne shpenzohemi. Ashtu. Dhe do thot pa tjetër një pacient po e quajmë, klient, pacient, duhet kërku ndihmën e psikiatrit në raste të tilla? Sa më herët, është shumë vështirë me mbledh guximin edhe me hap portën për me hytë. Jam i vetëdijshëm për këtë guxim që duhet ta mbledh individi për me ardhë. Mirë, po kjo është ajo që më bën me e respektu shumë këtë guxim të individit për me kërku. Edhe thjesht, nëse keni guxim, me shku të një ginekolog, pse mos me ardhë. Thjesht mos me prit diçka me u zhvillu. Thjesht është një këshillim për gjendjen emocionale. Ashtu që thjesht e përkujdesimi për mirëmbajtje në gjendjes tonë emocionale, që është një faktor i rëndësishëm në shëndetin tonë mendor. Jemi në fund, po mundohem që edhe pyetjet e fundit të diskutojmë, natyrisht edhe gjërat shumë të rëndësishme. E përmendë pak më herët, por më pas kaluam në një temë tjetër, që problemet psikike, ato të cilat grumbullohen, më pas kërkojmë ndihmë shpeshherë edhe tek mjekët e lëmijëve të tjera. Mund të na jeton edhe disa shenja që janë tipike të depresionit, e që na duket se duhet të lajmërohemi qoftë kardiologu apo edhe te mjekët të tjerë. Kjo është më tepër. Një shej më dalluese nëse mund të themi. Kjo është më tepër karakteristikë të çrregullimeve të gjeneralizuara të ankthit. Kur fillon ose me dhimbjet lukthit ose me trahurat shpejtuara të zemrës, shpesh kërkojmë vizita shumëta të kardiologu, me kokdhimbje cëllat nuk kanë spjegimin e vetë, shkojmë bëjmë incizimet të shtrejta, përshkak se nuk di me i spjegu, ose të internisti të gastroenterologu, të në qëgullimit të ankthit. Por thelimi i këti qëgullimit të ankthit në sjell të depresioni. Depresioni është humbja e vetbesimit, humbja e vetvlerësimit edhe ikja prej mjedisit social. Edhe mos funksionimi, se ne mundemi me qenë depresiv, me disponim, mjafton me qenë shumë vrant, s'ka serotonin edhe në ndihemi ashtu pa disponum, pak depresiv, por kjo nuk është problematike deri në momentin kur na fillojmë të jemë jo funksional në mjedisin tonë social edhe në vendin e punës. Pyetja e fundit, një person i cili e rikthen vetveten sërish në një jetë që funksionon në mënyrë normale, që ka pas një fazë depresioni, në qoftë se është trajtuar, qoftë përmes psikiatrit, qoftë përmes ka marrë vetë forcat dhe i është kthyer sërish jetës, nëse mund të themi, a është më i ndihshëm dhe a mund të kalojë më lehtë sërish në një fazë tjetër depresive? Mund të kemë edhe një predispozicion gjenetik për një ndihshmëri më të madhe. Edhe personat që janë emocionalisht më të ndihshëm, ata vujnë pak më tepër. Për shkak se introjektojnë shumë gjërat edhe më sandej nuk e kanë atë fuqi. Edhe nëse vjen një shoqe dhe ju besohet për diçka, është shumë e rëndësishme me umësu edhe me mbrojt ju vetvete. Se shumë shpejt keni me fillu me vujt zbashku. Për atë personit që dhe ti ndihmohet, duhet me personit që ofron një ndihmë, të ketë një mekanizëm zhvillum të... Të mos e pajtoj sërisha i shoqen. Doktor, faleminderit shumë, e di që ka dhe shumë gjëra që duhet të diskutohem për këtë temë, por besoj që këshilla që i dhatë do t'jenë në funksion të se cilit prej neve. Me këtë qasje të mediumeve tona është një përkrahje shumë e madhe në promovimin e shëndetit mendor, në rëndësin e kujdesit për
shëndetit mendore dhe po na leconi atë misionin jo vetëm të jem mjek që shërojmë, por të jem edhe edukues ta përcjellim njohuritë tona në popullatë somatike. Kjo është besoj edhe më e rëndësishme. Është më e rëndësishme. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit.